bëjuni kurreshtar dhe dëgjoni dëshmi tronditse për një nga vrasjet më enigmatike të vitit 1917. Bëhet fjalë për nënën e këngëtares Elsa Lila. Kush dhe si e hetoi këtë vrasje? Nënë e këngëtares ishte parë shumë herë në burgun e Bënçës në Tepelen, kur ishte i burgosur zoti Nano. Kishte dhe informacionet pa verifikuara se Nano, me leje të komandantit burgut, zhvillonte takimet të kësaj natyre. Në atë periudhë, qyteti Elbasanit injante qytetit të Kansas City, dikur në Amerikë. Ishte vendi ku grumbulloheshin gjitha bandat kriminale të vendit, sikur të mos mjaftonin tre bandat e qytetit. Personat në kërkim aty i gjëje, ku sheshet e këtij qyteti shpesh qëndroheshin skenat vrasjeve spektakolare, sekuestroheshin persona e pasuri. Në funksion zbulimit të autorëve me shumë vështirësi, duke rrezikuar jetën në shumë raste, kur jenin filmime sekrete në i lokal aty në periferit qytetit, si vend ku bëheshin takimet e bandave, ndarje fitimesh nga grabitjet, shpesh në këto filmime dilnin fytyrat disa politikanëve, avokatëve me emër. Kështu në ditë në vrasjes së shtetasës nanës këngëtares, në lokal përveç pjestarve të bandës së Kateshit e bandës së Lagjes Çelepiet Beratit, të cilët bizedonin me një avokat të kryeministrit Nano, ishte edhe një tjetër tavolinë në cilin ishin ulur përveç nënës këngëtares edhe tre personat njohur për mua nga Tirana. Nëna e këngëtares ishte parë shumë herë në burgun e Bënçës, ku ishte i burgosur Nano. Dhe të tilla takime zhvilloheshin edhe në hotelin e Gjirokastrës. Shtetëse në mësipërme e shoqëronte shpesh në Tepelen një pjestari kësaj tavolini, ishte antar i grupit tregtis para viteve 90, ku dhe janë dënuar me pushkatim disa persona, si i ashtu quajtur i Behu i Saukut, e tjerë. Po që çuditërisht ky si i shkatët kishte Jahodhi Paulagu. Thonë se janë ngritur legjenda nga sigurimi shtetit, për aftësinë përpunuese të tia, në drejtim të këti grupi. Pas vitit 1917, thonë se Nano ja shpërbleu këti për sakrifica që kishte bërë, duke i shkuar në burg shpesh, dërguar ushqime, plotësuar disa kërkesa tjera, për cilat Nano kishte shumë nevoj, duke emruar kështu në pozicionet larta shtetërore pas këtaj, komandant toge për deputet të PS-s, lokale luksi, e shumë funksionet tjera. Dy personat e tjerë ishin dy ushtarët e tij. Hollësit e nënës së këngëtares nuk doja t'i bëja publike për mos cënimin e parimit kushtetues të privatësisë që është i shenjtë në botën e qytetëruar, por duke parë rëndësinë që paraqesin ato për zbulimin e së vërtetës, për familjen. Efektet pozitive, të cilat superojnë shumë herë dëmin nga ky cënim, mendoj se ja vlejnë. Pa dashur ta paragjykoj veprimin e avokatit brenda etikës profesionit të tij, i cili jepte këshilla ligjore si të pozicionoheshin ligjërisht, kujt dëshmitarit të mbyllnin gojën, si mund të ngushtohej rreth i personave që kishin dieni për vrasjet e ndodhura e tjera. Pjesëtarëve të bandave respektive e natëroi që vëmendjen largimi nervozuar i personave të tavolinës tjetër, pa mbaruar akoma mirë dreka. Ndërkohë ne vazhduam filmimet deri në mbrëmje. Gjatë kthimit për në Tiranë, në vendin ku përfundojnë kthesat e forta të qafkrabës, pam se ishin ngurmulluar disa persona, si dhe pjestarët të forcave të policisë, të cilët po kyrnin një kufon. Ndalojmë për të parë se që kishtë ndodhur dhe shikojmë se shtetasja kishtë në lokal ishte e vrarë. Kështu, për t'i dhënë një ndihmë një oficerit komisariatit nr. 4, fillojmë të dy të kyrim kufomen, nga cila duke i qartë se kishte prova mëse të mjaftueshme për të arritur në një konkluzion se vrasja nuk ishte e kryer aty ku ndodhej kufoma. Pra ishte e transportuar nga autorët në vendjarje. Nga dimensionet e pikave të hyrjes e daljes së predhave në trup, rezultonte se vrasja ishte bërë në distancë shumë të afërt. Arma pothuajse kishte qenë takuar në trup. Dhe nga kyrje pjesëshme e kufomës, shqisave, fytyrës, trupit, rezultonte se viktima kishte qenë qet në momentin e vrasjes. Nuk ishte shenja dhune në trup, nuk paraqiste shfaqje paniku, parazitën që mund t'i kanonsej. Pra, i njihte mirë autor. E shumë të tjera që për shumë arsye nuk po i shtjellojmë. Pas largimit nga vendjarja shkoj për të raportuar tek zëvendës ministri për objektin e punësime në Elbasan, si dhe për ngjarjen e ndodhur, të cilit pasi shpjegova rezultatet e filmimit, planin për të nesmen, për shumë arsye i kërkova edhe ndjekjen e kësaj ngjarje. I kërkova atij se kjo vrasje pothuajse është zbuluar, mjafton vetëm pak punë, edhe pse paraqet rrezik. Nga ana e tij mundalua kjo gjë, pasi nuk ishte objekt pune i shërbimit që mbuloja,
dhe se ishte objekt i sektorit krimeve kundër jetës dhe shëndetit. E ndërkohë, një varg pyetje shkërkojnë përgjigje. Pse ishte bërë rrezikshme për reputacionin e Nanos shtetasi e mësipërme? Çfarë kishte parë ose dëgjuar kjo shtetase, për cilat ishte e domosdoshme eliminimi i saj? Pse nga kjo dosje hetimore në momentin kur u pezullua për mungesë autori, ishte lehtësuar nga dokumentat e shumë veprimeve të parahetimore? Ja çfarë kishte ndodhur. Nëna e këngëtarës Susoll nga Grekia, ditë në ndodhjes vrasjes, viktima kishte hyrë në territorin shqiptar nga Kapshtica, e shoqëruar po nga këta persona. Kështu rrethi personave me cilët viktima ishte shoqëruar nga Grekia, deri në momentin e vrasjes, ishte i njëjtë. Me kalimin e kohës nga kurioziteti tepër dhe mundësit që mje peshin vazhdimësi, ndiqja me interese curinë e zbulimit të kësaj vrasje. Kështu duheshin verifikuar agenda e hyrjeve, daljeve në burgun e Bonçës të Tepelemës, gjatë periudhës ku ishte banori Tinano dhe drejtor burgu, një oficer që i thristin Hasa, një djalë me nivel të reduktuar, me cilin Nano bënte të cirk në përmjet bashkëbizedimeve ideologike që zhvillonte. A i e kishte transformuar të varfërin Hasap nga një ishi persekutuar në një militant të thekur e dishepull besnik të ti. Në këtë regjistër figuroni shumë emra nga shumë rrethet vendit, të cilët kishin kryer takime me Nanon, ku midis tjerëve figuron të emri viktimës, por nga dëshmitë e disa oficerëve të këtij burgu, rezulton të se shumë takime zhvilluara në burge jashtë ti, ishin paregjistruar aty. Analizuam lidhjet e viktimës me personat e tavolinës, prezencën e tyre në burg, për lidhjet me Nano. Pse, kur takohej me regjinën, gruan e parë, Nano takohej gjithmonë si gjithë të tjerët, si gjithë burgosurit në ambjentet e institucionit, ndërsa kur takohej me viktimën kërkon të ambjentet veçanë, special. Për gjithë ato, konsultohej shpesher me disa kolegë të vjetër në moshë, të ministrisë, të cilët më thonë se vrasja është një ngjarje që djekë, të rrim largë e ta shohim distancë se që ndodhë. Po gurmove për zbulimin e kësaj vrasje, gjen një murë gjithë zë poshtë dhe kishin drejt. Ta oficerët cilët lihen qëllimisht pas dore, mendoj se kanë vlera, sepse kanë bajtur peshën kryesore të policisë në momentet më të vështira që ka kaluar vendi. Gjatë një kontrolli rutinë në regjistrin e hyrje daljeve në pikën e kufirit Kapshticës, rezultonte se viktima në ditë në ndodhje së vrasjes kishte hyrë në teritori shqiptar nga kjo pikë, e shoqëruar po nga këta persona. Gjatë arrestimeve, disantarve, bandave të ndryshme pas vitit 98, kishte deklarime tyre të cilët konfirmonin se gjatë muajve të parë të vitit 97, viktima ishte parë në ambjentet afër Zotit Nano. Kështu shkruan Sajmir Hamiti, ishte drejtori antiterrorit në Ministrinë e Rendit, në publikimin e gazetës Tema. Një tjetër qytetar tregon se ndjera një farë kohë pati punuar kamariere te bar Juna, si duket pronari lokalit ka që ndërmjetë si saj me Tosin. U kërkojmë ndjesë familjarëve të qytetares, për të cilën folëm. Faleminderit.